S'kishte më vend për këngë këtu. Ti nuk I mirë njeri, i mirë njeri. Po më dukeni të tërë të mirë shumë sot, nuk e di pse. Ose jam gdhirun mirë. Shiko, Jo, po jemi edhe të qetë fushëm. janë Prandaj, qetësuar, janë dy ditë e këta e kanë fundit, pas mendjen kaq shumë tek loja, tek gara, jena qetësuar. sa që Unë e kisha nisë qetësimin çik më parë, po s'ka vërtet, me strategji. Kisha ushtarin tim. Strategji, kamikaz. strategji, po Ka u ndonjë gjë çuan për tjerët cilën- herët të mëngjes, më duket. U çuan të tjerët herët më në mëngjes. Po çohet, Po çohen, pa punë. ka ndonjë gjë për cilën je bërë pishman, po ta ktheje kokën pas nuk do ta bëje? Te rrugtimi, Po, te ky rrugtim. E mendon besoj, e ke e menduar ndonjë. kam një dy gjëra, po. Nëse do mund t'i ndash me ne apo jo? Nëse do. Po jemi A, jemi jam. live. Mos mund ndikojnë ato. Mendoj unë. Ke frikë se ndikojnë të njerëzit tek ata që të Po votojnë? një thuaj ti, mos i thuaj të Unë mendoj që njerëzit e vlerësojnë sinqeritetin. Po edhe unë e Jo, mendoj. unë i sinqert jam, e them. Për po. çfarë je penduar mirë? Në fund të fundit kush është ai që nuk ka pengje në këtë jetë? Miri, për çfarë je penduar? Ti e di, ëh, nuk duam të të A, mirë, ndikojmë shkurt, fare, po. E thot Ishte më besoj ishte një pyetje shumë genuine. Në një moment aty jo te Pandora, se ajo është pika kyçe, pra ato s'jam bërë fare tashmë. E kam nda mendjen me vazhdu ashtu, edhe nuk doja fare që ta ndryshoja atë situatë. Por ndoshta Pse përtet ai? Më fal, okay. Ndjesët, po përpiqem të të dëgjoj vërtet. ai është pra. Mund të prandaj pra është ai, se vërtet. Por mund të kisha Që të kishe punuar bërë, ndryshe në lojë. nëse të kuptova drejt, që të veproje ndryshe te kutia Jo, Pandorës. se si vendosa, jam shumë i bindur që unë ashtu Okej. do bëj edhe prapë. Po s'më pak gdhihet. më shumë se sa Pandora, për çfarë je penduar Miri? Si reagoi pas Fol Pandorës? tani ose A, e hesht kuptova. për Si gjithmonë. reagova, po mund të ishte pak më ndryshe. Reagimi. Pak më shumë. Që do